Mirëmrama, bija ime. Mirëmrama, baba. A të kujtohet oj Fatime mramë që të tregova për Muhamedin e vogël që u kthy me Halimen në fisin Benu Saed. Dhe gjithë fëmijët u gëzuan. Po, baba, se i kam shënuar. Shumë bukur që i ke shënuar. Pra, bija ime, kaluan ditë, kaluan net, kaluan edhe vjet. Edhe pejgamerit nisi t'i rritej shtati, edhe t'i kthjellohej mendja. Bile bile fliste edhe gjuhën e kulluar arabe. Edhe kur u rrit u thoshte shokëve se a e dini pse e flas unë gjuhën e arabe mirë, sepse jam kurejsh, edhe e kam mësuar gjuhën në fisin Benu Saed. Kaluan ditët, muajt, vjetët, dhe u bënë 5 vjet. Halimja e mori djalin për dore dhe nga fisi Benu Saed u nis për në Mekë dhe shkoi në familjen e Eminës. Aty e gjeti edhe Vjehrrin e Eminës, Abdul Mutalibin. Ai u gëzua shumë dhe tha, mirë se vjen o nipi im, mirë se të gjej gjysh, u përgjegj ai. Mirë se vjen oj Halime, i tha dhe urdhno, ulu. Eminja e mori djalin, e uli në prehën dhe e shtrëngoi fort në gji. I tha, o vjehrri im, a e sheh, a e sheh nipin sa t'u ka rrit. Tash po ec, ashtu siç ke dëshiruar ti, tash po flet, Ashtu siç ke dëshiruar ti. Pra, të dytë, edhe reja edhe vjehrri, ishin, ishin të lumtur dhe kështu që Abdul Mutalibi pra i dha një shpërblim të mirë Halimës, edhe ajo u kthy në fisin e saj, në Benu Said. Kështu pra, Muhamedi i kishte bërë 5 vjet, po kur u rrit, kur u rrit e vizitonte shpesh Halimen atje. Edhe kur shkonte në fshat, e hiqte rrobën e vet, se ishte pejgamer atëherë, edhe ia shtronte, ia shtronte Halimës, se e nderonte aq shumë, sepse ajo kishte, kishte bërë e kishte rritur. Bile në një rast edhe një luftë, kur ai veç kishte qenë në luftë, e, vajza e Halimës, Shemaja, ishte zënë rob, edhe pejgameri, pejgameri shkoi aty, shkoi aty dhe ia dha një deve, ia dha një deve me plaçka për fi, fisin e saj. Domethënë, pejgameri vazhdimisht është kujdes, është kujdes për familjen ku ka jetuar, për familjen e cila, e cila e ka rritur. Kështu që tash ende jemi, ende jemi kur pejgameri ishte i vogël, pra, tash ishte 5 vjeçar. Edhe po rritej në gjirin e nënës tij Eminës. Po Eminja e mori një ditë bashkë me shërbëtoren dhe u nisën për shkuar në Medine te dajt e burrit, te dajt e Abdullahut. Edhe atje shkun në Medine dhe ajo i tregoi vendin ku është smur Abdullahi, ku ka vdek, Ku e ka varrin? Ndoshta Eminja i ka folë. Edhe për dashurinë që ka ushqyer ajo ndaj burrit saj, dashuri e cila u ndërpre, sepse ai vdiq pa lind, pa lind Muhameti. Kështu ata ndejtën një muaj ditë në Medine. Dhe pas një muaj, ata vendosën kthehen në shtëpinë e tyne, në Mekë, do të thotë rruga Mekë ose Medine Mekë është rrugë e gjatë me ditë tëra, duhet të udhëtohet atëherë tash kanë udhëtuar me deve dhe në gjysë rrugës ajo u smur. U smur dhe për pak kohë edhe vdiq. Vdiq, e varrosën aty, edhe Muhametin e vogël tash i kishte ba 6 vjet. E, e mori, e mori Abdul Metalibi për ta rritur, sepse e don, e donte shumë. Kështu pra, Muhameti i vogël meti pa babë, pa nënë, por për te u kujdes, ato vite u kujdes, shumë u kujdes Abdul Metalibi, i cili u kujdes thuja ma shumë se për fëmijët e vet. Edhe ka qenë zakon që në Mekë, se ai ka qenë në kryesinë e Mekës, kur janë ba mbledhjet, secili pleqnar e ka pas një sexhade, të vogël edhe aty dhe në atë sexhade nuk ka guxu të ulet askush. E, vetëm, domethonë, personi që ka poseduar. Mirëpo, aty në atë sexhade shpesh e, është ulë edhe Muhamedi i vogël. Po vëllezërit e tij, vëllezërit djemtë e Mutalibit, shpesh e kanë larguar, mirëpo Abdul Mutalibi u ka thonë djemve tij, e, shikoni, mos ma largoni djalin. Ky është djali, djali im. Pra, e, të gjithë këto vite, e, Muhamedi a.s. edhe si i vogël është rrit është rrit në kujdesin e Abdul Mutalibit. Pra, Abdul Mutalibi, asnjëherë nuk i ndante sytë nga nipi i tij, po vazhdimisht e përkëdhelte, e mbronte, sado që e, Muhameti i vogël nuk ka qenë ngatërrestar. Mirëpo, Pas gjithë këtij kujdesi, kishin kaluar shumë vjet dhe Abdul Mutalibi u smur. U smur dhe ra, ra në dyshek, ra, do të thotë se kishin kaluar thuja 80 vjet. Edhe pas disa ditë të smundjes së tij e pa se ishte i lodhur dhe i tha djemve me shku e me thirr, me thirr, me ma thirr Muhamedin. Erdhi Muhamedi dhe e pa gjyshin e tij të shtrirë, po gjyshi edhe pse ishte i smurë u ngrit dhe filloi të lozte me nipin. Çka do të thotë ishte pak e pazakonshme. Po ai kishte vullnet tejet të madh për këtë djalë dhe e e filloi lojën, po përsëri u shtri. U shtri. Ndërkohë, pas lojës u mërzit shumë. U mërzit aq shumë sa qajti Abdul Metalibi mu si fëmijët kur qajnë. E në këtë moment hyri, hyri djali i, i Abdul Metalibit, Abdul Metalibit, edhe i tha, baba, pse po qan? A po të dhimset jeta? Ti ke bërë 80 vjet, i ke bërë me nder duke ju shërbyer njerëzve. Duke bërë tregti në Abisini, në Egjipt, duke lutur Perëndinë, pra, pra po frigohesh të vdesësh, nuk të ka hije me qajt. E, tha biri im, Abdul Mutalibi. Nuk po më dhimset jeta. U kam shërbyer njerëzve. I kam shërbyer me lutje dhe Perëndisë. I kam shërbyer atdheut. E dini sa tregtinë kam bërë me nder nëpër Egjipt, nëpër Siri, nëpër Abisini. Të gjitha këto dhe e di se secili njeri që ka lindur do të vdes, edhe unë nuk i frigohem vdekjes. Po e kam një brengë tjetër. Çfarë brengë? I tha djali. Jam smurë, jo që po kam frikë, vdes. Po Muhamedi i vogël mbeti pa baba, mbeti pa nënë, dhe tash së fundi, po mbetet edhe pa gjysh. Pra, po e lanë tre njerëz që e kanë dashur. Atëherë i biri iu përgjigj babait dhe i tha, mos ke gajle, ne do të kujdesemi për Muhamedin e vogël. Edhe unë, baba, do ta kem me fëmijët e mi, nën kujdesje dhe do ta mbroj prej gjitha të këqijave. Atëherë Abdul Mutalibi e mori përsëri në prehër Muhamedin e vogël, e shtrëngoi, Faleminderit i tha djalit, edhe në atë botë, unë do të falenderoj Kur të kujdesësh për Muhamedin, sepse e kam amanet prej babait dhe prej nënës tij. Pra, amanet, amanet ta kesh, ta rritësh me fëmijët tu, Dhe unë do të jem i qetë në varr. Dhe aty, aty mbylli sytë për gjithmonë. Muhamedi i vogël. Qau. Qau me të madhe për vdekjen e gjyshit.